Pa kor pasi Parlamenti i Kosovës miratoi ligjin për kompleksin e minerave të Trepçes, Serbia e cilësoi të pavlefshëm atë dhe e kërcënoi ta çojë këtë çështje në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Drejtori i zyrës për Kosovën në qeverinë serbe, Marko Gjurić, tha se po konfiskohet një pasuri e Serbisë. Odluka privremenih institucija u Prishtini Ditën e hënë, qeveria serbe do të kërkojë një takim urgjent në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, lidhur me konfiskimin e pasurisë së Serbisë dhe shkeljen e rezolutës 1244, me të cilën sigurohet paqja e stabiliteti në rajon. Për atë që nuk duan të flasin në Bruksel, ata do duhet të diskutojnë në OKB. Trepça është temeli i ekzistencës sonë në Kosovë. Me një gjuhë të ashpër, Gjurić u shpreh se vendimi për Trepçën është përpjekje për të përfunduar spastrimin etnik të serbëve. Ndërsa për para votimit, kryeministri serb Vučić kishte paralajmëruar se miratimi do të cënonte rënd dialogun me Prishtinën në Bruksel. Por për kryeministrin e Kosovës, Isa Mustafa, ligji miratuar do t'i jap drejtimin e duhur zhvillimit të Trepçës. Pas diskutimeve të gjata në kuvend, ligji u miratua me 79 vota pro, asnjë kundër dhe 14 abstenime. Ai parashikon që qeveria e Kosovës të ketë 80% e aksioneve të kompleksit, ndërsa minatorët 20% të tyre.